shqeqir zemrën s'ko male. Na i fshet si kure ka zemra, bashte te zja të shkon mendja. Qka s'mund në nës me i tregu, pa te klifte z... Si jeni? Trashgimi, o jetë lumë të. Si jeni? Trashgohë që këtë jeni, o jetë lumë të. Ko është këtë? Ok. Afromi e Ditë më të mira të kësa jete, i kanë vajzat që kanë teze. Gjithmonë zemër kanë me mbajt, gëzimin kur kanë shku të dal. Me indru me ty dy fjall, si kur nana me u pas njall. Dora tezës kur të prek, malin e nanës ta he. Që ta kuptoni se ja kush i vjen ke surpriz. E, kështu mund ta nis mesazhin për ty dashuria e tezës. Sepse në këtë ditë kaq të rëndësishme për ty, nuk mund të ndodhem aty. U bën 5 vite që nuk të përqafoj dot dhe më ka marr madhi shumë. Por tezja ju uron ty dhe Erisës urim e fejesën. Ju uroj të keni një jetë plot gëzim dhe harmoni. Dhe ty Risa, të uroj mirë se erdhe në shtëpinë tonë, gëzimi jon i parë. Dhe jam shumë e lumtur që familjes tonë ju shtua dhe një vajzë tjetër. Dua të uroj Bilbili dhe Linën, urim e fejesa e Xhevahirit dhe mbarësi e lumturi ju sjell. Të më falni që nuk mund të jem në këtë ditë kaq të rëndësishme për ju dhe të gjithë ne, por ky kurbet na bëri të që të kalojmë shumë momente larg njëri tjetrit. Ju uroj familjes Elezi dhe familjes Bruka të na trashëgohet një pikë. Ju përshëndes me madh dhe të kaloni një ditë sa më të bukur nga Klodi, Klesti, Claudio dhe Tezia Vija. Më e shikuar të ngjallit? Në këtë botë me të dvesh të zja, në ne dytë për një pa e mbesa. Badi hava nuk ka në thonë, teze si vjene e.